Se hëmë edhe gjole dim një ngat. E veta për leje, as kom leje as kur gjo. Po qka ma e kjeqa se s'u marrë mirë ashtu që tha heq. Fa më to këtem, në reqë që qka duhen. Bona edhe se aport ma lalë që ati. U zateta me të. I thash pja qeni thes mil, arifin. Ha? Pa i së med me t'kallë zhuti për leja, bu. U gëzuf nona për ty, ma shëllat jo, li jemi mire. Ti me zemër nona ti lom të tesha, jo veç me dur. Kolega, i dhe mon. Kush është? Policia. Qka po të një kjo? Sa shna po një? Po ju kuptoj. Medalja. Për çka medalja është? Shkamë djali! Shkamë djali! Shkamë djali!